Përshëndetje, miq të kanalit Kuku Talk, sepse të gjithë jeni miq të këtij kanali. Sot me recetën e radhës do përgatisim një ëmbëlsirë, e para viteve 90, por që edhe sot mund të gjendet. Por kjo recetë është receta tradicionale shqiptare, shumë e thjeshtë me tre ingredientë. Do përgatisim kurabije. Para se të fillojmë, mos harroni të bëni subscribe, tregoni suportin ndaj këtij kanali. Është shumë e rëndësishme, mjafton të shtypni butonin e kuq që keni poshtë videos, subscribe. Është falas, totalisht falas për ju, po e ndihmon shumë kanalin. Siç thash, do përgatisim kurabije, një recetë jashtëzakonisht shumë e thjeshtë. Ju që jeni pak më të vjetër në mosh, besoj e mbani mend shijen që ka patur më përpara kjo recetë, kjo ëmbëlsirë. Ju që jeni të rinë se keni provuar në atë kohë, mjafton të shikoni këtë video, ta përgatisni dhe do ta ndjeni vërtet shijen perfekte që ka. Është shumë e thjeshtë. Fillojmë me gjalpin. Gjalp normal shtëpie, dy pako gjalp, nëse doni të blini në dyqan. Kemi sheqerin plur edhe miell. Kaq. Atje mundesha të shtoja edhe faktin që kjo është një recetë që i dedikohet më tepër burrave që shikojnë këtë kanalin, sepse pikërisht sot është data 8 mars. Edhe se keni lekë, se keni mundësi të bëni super dhurata, apo faktikisht mundësi tuaja janë pak të limituara, me këtë recetë, po ta përgatisni ju që do ta shikoni që është shumë e thjeshtë, me siguri partnerja juaj apo kujdo që do t'ja dedikoni ka për t'ju bërë qefi shumë. Filloj me njëherë se si përgatitet, si që ju kam prezentuar ingredientët, gjë e parë që do bëjmë është që gjalpin, 200 gram gjalp, si që kemi marrë nga frigoriferi, sepse normalisht gjalpin mbajt në frigorifer, do t'a lëmb që të arrinë në temperaturën e dhomës, të jetë pothuaj se i shkrirë, në më thënë i punushëm, dhe më pas do t'i shtojmë sheqerin. Pasi e kemi lënë kohën e duhur për të arritur temperaturën e ambientit, gjalpin, i cili siç mund të vihet re, ka filluar pak shkrirjen. Tani është fiks gati që mund të punohet. Hedhim me njëherë sheqerin plur, por gjithmonë duke lënë gati 2 ose 3 lugë gjelle, sepse na duhen për pudrosje në fund të kurabijeve. E kemi hedhë tek pjesa ku do bëjmë përzierjen, e tani me duar, sigurohemi që ti kemi duar të shumë të lara, të fata, dhe fillojmë përzierjen. Avash avash, ka nevojë për kohën e vetë, do krijohet një formë brumi, dhe pasi të jetë bërë mirë përzierja, do shtojmë dhe miellin. Pasi kemi bërë përzierjen, siç mund të vihet re, është momenti të shtojmë dhe miellin. Edhe këtu, e shtojmë të gjithë miellin, përveç se një pjesë të vocës që na duhet më vonë ta përdorim për përgatitjen e kurabijeve, sepse nuk punohet brumi, po nuk pati pak më shumë miell. Masa e miellit është 250 gram. Me të njëjtin proces, përsëri me duar, fillojmë, krijojmë brumin final, derisa të krijojmë masën e duhur. Pasi përfundojmë procesin e përzierjes, që jemi drejt fundit, këtë lloj konsistence do ketë dhe këtë lloj ngjyre, do ketë pjesa e brumit final. E kemi brumin gati, pak fare miell e hedhim tek tavolina e punës dhe do tregojmë se si përgatiten kurabijet. Kërposim një copë të tillë, e punojmë pak me duar, do t'i japim një formë pak të gjatë. Duhet punuar mirë, kështu që nuk na ngecet në tavolinë. E punojmë pak pjesën, e shtypim pak, edhe i japim këtë lloj forme. Me një pirun pasaj i japim këto 3 vijat ose 4 vijat karakteristike që ka kurabija. Dhe mjafton të ndajmë në copë zonë. I japim pak të formën e rombit. Edhe kjo pjesa e mbetur, vazhdojmë përsëri me të njëjtën gjë. Pasi kemi përgatitur, i vendosim në një tepsi të gjerë, në ato letrat që nuk ngjisin, që përdoren për pjekje. Format nuk janë perfekte, por
e rëndësishme është shija në këtë momente. Furën e keni para nxehur në 150 gradë dhe mjafton të presin tani. Pasi kanë kaluar 45 minuta me 150 gradë, siç thash në furrë, kur abijet i kemi gati, ngjyra është kjo, mund t'ju siguroj që janë shumë të buta edhe goxha krokante. Janë gjitur pak, forma thash nuk është perfekte. Tani mjafton vetëm në një nga këto sitat, sheqerin pluhur që ju kam mbetur dhe i pudrosim. Kjo ishte receta. Lini pak të ftohen, sepse në momentin që ftohen, pjesa e gjalpit ngurtësohet akoma më mirë me pjesën e kurabijes dhe ju siguroj që keni fiks shijen që përgatiteshin atëre, jo si këto shijet që mund t'i gjeni nëpër dyqane, që nuk është tamam, ajo është shija e dykushme. Shumë faleminderit që e pat këtë video, miq. Ju ftoj të bëni like nëse doni, komentet i keni poshtë për të ndarë me mua mendimet tuaja. Mos harroni të bëni subscribe, nëse doni të ndani me miqtë tuaj, mjafton të shtypni butonin share dhe shihemi përsëri në recetën e radhës. Mirupafshim.